Në gradet të Gostivarit në përmjet një manifestimi për kujtimori janë përkujtuar 129 banorët e këtij fshati që u masakruan nga ushtria sërbe gjatë 5 nëntorit të vitit 1915. Masakra masive ndaj gradecasve njihet si një nga masakrat më të egra të ushtrisë sërbe dhe planit të tyre që synonte nënshtrim të plot dhe terror psikologjik për shqiptarët. Sot kujtojmë krimin më të rënd të ushtrisë sërbe në Gradec. Është e domosdoshme që t'i kujtojmë ngjarjet e tilla që të mos na përsëriten. Çdo shqiptar ndjen dhimbje për atë që ndodhi. Lutemi që kjo të mos ndodh asnjëherë më, tha në fjalën e tij të rastit në gjatë Ramadanit nga Këshilli Organizativ i manifestimit. E ndej veten se duhet të përkujtojmë këtë masakër të Gradecit që ka ndodhur para 100 viteve. Është një rast i veçantë. Prandaj jemi të buar këtu që ti mos harojmë. Dhar Zoti që mos përsëritet më kur. Fjalë rasti ka zhvilluar edhe profesori universitar Zeqiria Idrizi, i cili në cilësinë e një historiani ka sjellur përpara të pranishmëve një referat kushtuar masakrës së Gradecit. Idrizi tha se masakra e ushtrisë sërbe në Gradec ishte dhe do të mbetet krimi më i madh që ka bërë ushtria sërbe në këtë anë. Gradecarët kanë luftuar, janë mbrojtur edhe në situata tepër të vështira nga pikpamja ushtarake apo psikologjike, duke ruajtur dinjitetin e tyre, me përgjegjësinë dhe para atyre të rinjve që do të jetojnë nesër. Mbrojtja e trojeve të veta ka qenë dhe mbetur gjithnjë një problem i jashtëzakonshëm për nga rëndësia për herë aktual, tha në mes qelash në fjalimin e tij profesor Zeqiria Idrizi. Nga fundi tetorit të vitit 1915, kërë ngritësit e Pologut kishin zënë pozicionet rreth fshatrave, Kalisht, Senokos, Gjurgjevisht dhe Lumnic dhe në veri të Gostivarit, ku ndër tyre komanda ushtarake serbe dërgoj 130 gjandar serb. Kështu nga 30 tetori e gjithë më 8 nëntor 1915 u zhvilluan luftime të ashpra ndërmjet kërë ngritësve Pologas dhe trupove serbe rreth qitetit të Tetovës. Luftime ndërmjet kërë ngritësve dhe forcave serbe u zhvilluan më 9-10-11 nëntor të vitit 1915, midis Tetovës dhe Gostivarit, ku graviton edhe fshati Gradec, vendlindja e Derallës Madh. Më 5 nëntor, në këto vise u gjallërua përsëri krengritja, krengritësit zonë rëdhojët serbe. Ushtria serbe në mpreteksin e shtypjes së krengritës shqiptare për dha dhe për të siguruar për pavijen e vendit dhe ndërmori ekspedita ndëshkuese edhe ndaj gradecarve. Në Gradec u dogjën 50 shtëpi, u vran 160 bura, duke urdhruar që nga paria e fshatit të kërkoj një shumë të madhe të parash. Përfaqësuesi fshatit paguan të dërguarit serb, të cilët u premtuan se tani ishin të lirë. Atëherë, paria e fshatit thirrit të ikurit që të kthehen, por serbët përsëri rrethuan fshatin dhe urdhruan parin që telalit të thras meshkujt për të dalë në qendër të fshatit. Kryetari i komunës së Vrapçishtit Bajram Kadria, duke kërkuar që ndaj dhimbjen me familjen e fshatit Gradec, ka falëndëruar banorët e fshatrave fqinj të Bogovinës dhe Kamjanit, të cilët në atë kohë kishin ndihmuar në të gjitha format gradecarët. Lejoni që edhe unë të ndaj dhimbjen me gjitha familjet e fshatit Gradec, duke i lexuar mbi emrat, jam i sigurt se ka pas humbje nga çdo shtëpi e fshatit Gradec në vitin 1915. Sot shënojmë 100 vjetorin e humbjeve të këtyre burrave, të cilët në prit, në mosbesi, u masakruan në këtë vend. Andaj, unë në mënyrë publike do të falenderoj banorët e komunës së Bogovinës, të cilët morën guximin në ato ditë të zeza të dalin zot këtyre trevave dhe të asistojnë me gjitha forcat në strehimin e banorëve të tjerë, në varrimin e këtyre dëshmorëve në këtë vend. Masakra e Gradecit pason periudhën pas shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, atëherë kur jashta kufive mbeti gjysma e popullsisë dhe e territoreve etnike. Në vitin 1915, ushtria sërbe sulmoi kufirin shqiptar në të drejtime, nga Prizreni në drejtim të Shqipërisë së Veriut dhe nga Dibra e Ori në drejtim të Shqipërisë së Mesme. Ushtrit pushtuese u afruan për zbatuar planin e masakrës, që synonte nënshtrim të plot dhe terror psikologjik për shqiptarët, pavarësisht vendbanimit ku jetonin ata. Në Gradec, në një marrëveshje me përfaqësuesit e fshatit, paraja luajti rolin e vet. Në dobitë të fshatit, mbasi përfaqësuesit e fshatit paguan të dërguarit serb, por megjithë që i morën paratë, përsëri pas pak kohe, ata filluan masakrën masive në gradecarët. Bën një masakrë jashtëzakonisht egër, duke masakruar 149 gradecar, martir të ardhëtarizmit të tyre.